A, duhet jemi. O, oh, që në kemi live, siç thoshte edhe ai tipi ta intervista e famshme pas ndeshjes së Shqipëri-Serbi ose Serbi, jo, Shqipëri-Serbi ishte ndeshja. Miq të dashur, jemi kthyer në transmetim të drejtë për drejtë për collëm mbrojtësit e trashëgimisë natyrore, mbrojtësit e trashëgimisë dentare dhe tani do flasim për pak trashëgimi shpirtërore dhe nëse shpirtërore do të jetë domosdoshmërisht Stella Rustemaj. Për çudin tonë keni parë gjithë në për Instagram ra Andrej Ktej Vërdall është bër nami me këtë piktoren simpatike që poston ca video dhe mbi gjitha se si është e veshur në ato videot kur pikturon, por për ta njohur, për ta kuptuar se kush është Stella Rustemaj, morëm mundimin ta zgjonim në pikë të mëngjesit dhe ta pyesim mirëmëngjes si jeti. Mirë, si keni qenë? Po si shpirt kemi qenë, të thënë drejtën. Si shkojnë punët? Mirë, mirë, shumë mirë. Si shkojnë veprat? Shumë mirë. Eci në një mënyrë në të cilën unë se kisha pritur ndonjëherë që të shkonin kështu. O zoti i madh, domethënë. Po po. Është tashmë je artiste e pasur? Ka artiste e pasur? Ka. Picasso vdiq me sa 150 milion dollar. Oh. Kur vdiq? Kur ishte gjallë, kishte shit në të gjallë. Në të gjallë, po mirë. Atëherë dhe unë shpresoj të arrij aty. 150 milion dollar. Se jo. Dakor, le të shpresojmë miq të dashur që Stella Rustemaj të shtesë 150 milionë dollar. E para punës këto janë abstrakte, impresioniste, çfarë zhanri lëvron? Po, është një art konceptual, normalisht gjithë secili kupton në mënyrën e vet. Si çdo artiste dhe unë u jap një titull pikturave sepse duhet të orientoj disi idenë se ku kam qenë unë në momentin që e kam bërë. Gjendjen tënde? Po, gjendjen time, por më pas gjithçka i takon audiencës, ta presin në mënyrën e vet. Dakor, ndërkohë erdhi mesazhi i parë për këtë pjesë, do më lejosh vetëm pak sekonda, të lexoj disa nga ata që na ka shkruar në 069 9292 646, të kishim pak më herët kreun e urdhrit të stomatologëve se e kanë bërë me çmim dysheme tani, 40 mijë lekë me tap gojën. Ç'kemi bëja? A 40 mijë lekë ikën. Disa thonë që doktor Nikola ka shumë drejt për çmimin e dysheme në dentistri, ka rëndësi ruajtja e cilësisë shërbimit etj. Jam besa nga Shkodra, doktor Nikola ka të drejtë, standard pa çmim nuk ka. Ndërsa një tjetër thotë po ja fut kot, edhe 30 kam paguar dhe 40 mijë lekë tek dentisti më me emër këtu në Tiranë. Kush është dentisti më me emër këtu në Tiranë se ka shumë? Ndërkohë një tjetër thotë si kam thënë në Itali un 50 euro një heqje dhëmballe. Jemi lirë në Shqipëri, ndërsa Valenka do të ke parë nivelin ekonomik, më duket i pavend synimi për të rritur çmimet. Valenka, ja që e vendosë një dyshime. Ndërsa Ardina shkruan, Stella që në ka piktur vetë, dëgjoj Ardi, Stella duket sigurisht nga jugu dhe rrezik e mban vetë sherrin, nuk ka nevoja as për një bashkëshort për të bërë grushta. Kështu merë komplimente në për Instagram, apo i ke vetëm për pikturat e tua? Në përgjithësi, do me thënë, në lidhje me pikturat. Në veçanti? Në veçanti, shumë rrallë. Mund të ke marrë për veten time, por që përgjithësisht për pikturat. Po, dhe kjo si... që më pëlqen, është pritur goxha mirë. Unë nuk para i publikoj që ti bëj në story si pjesa më e madhe, që faleminderit për komentet, por unë i falenderoj privatisht sigurisht. Dhe jam shumë e lumtur që nuk është se shikojnë atë pjesën, mënyrën se si unë pikturoj, nuk janë të fokusuar aty, por më tepër te vepra. Po që ti e fokuson. Kush ti bën videot me çfarë fjalë? Mund ta themi? I vendos pjesë, vendos. I ngjec aty dhe veproj. Laftari, domethënë, ndërkohë regjia po hap Instagramin e Stella Rustemaj, është një piktore nga këto që po bën shumë, ndërkohë një nga çunat e regjisë këtu ta thyu Instagramin praktikisht, po e gryen me thonjë tani më Instagramin e Stellës. Stella, e para njëherë kemi një pyetje që ja kemi drejtuar edhe publikut ton, që nga ora 7:00, çuna mos bëni biseda për Stelën në kufjet e mia, ndërkohë se e keni lënë hapur, po ju dëgjoj gjithçka të ndyrë që thoni. Kemi një pyetje që ja kemi drejtuar publikut që nga ora 7:00 dhe ka qenë: cila është veshja juaj e preferuar që keni në dollap, edhe ti zakonisht ke një garderob të veçantë kur pikturon apo ajo është thjesht garderoba jote në përgjithësi? Jo, kur pikturoj janë ke rroba të punës. Janë veshjet tamam të punës. Një kanatiere modeste. Po, nuk kam shumë rroba, domethënë në trup kur pikturoj, sepse un pjesën më të madhe të punëve e bëj pikturën me trup. Me duar. Okej. Po. Dhe jo vetëm. Dhe po patjetër ndonjëherë dhe me këmbë, nuk. Një sekond, nuk kemi asnjë ke regjia se janë gjithë te një kompjuter tu pa Instagramin e Stelës. Shuna në përvendë pune ju lutem se e ndjej që nuk jeni ke vendet e punës. Stella pikturon me duar dhe me këmbë? Me trup. Me trup. Sepse për masat që un punoj, nëse i ke vënë re në Instagram janë të mëdha. Sigur, murale. Murale, por pikturat që kanë për masa të mëdha
janë të paktën 2 metër, 3 metër të mëdha dhe vendosen në dysheme. Vendose në dysheme dhe i shtrin aty. Po, punoj mbi bezë, pastaj instalimi në dras bëhet më tej, më pas. Që mund të vendoset në mur. Qartë, ti përdor edhe pjesë të tjera të trupit, domethënë lahesh e gjitha aty me bojra me gjëra. Po, ka raste që po, varet nga teknika. Na tregon një teknikë që nuk e dim. Teknika të cilat punoj unë. Teknika me bel si Francesco Totti për shkakun. Jo, me bel ashtu jo, por që ka piktura të cilat duhet t'i jap format me trup, me duar, me këmbë dhe duke qenë se është e madhe, më duhet që të punoj me të gjithë trupin. Ka pjesë të tjera që mund të bëj siluetën e trupit. Dhe përdor trupin tënd për siluet. Përdor trupin tim për siluet, për atë pjesë sepse kam hapësirë që mund ta bëj. Ti kujdesesh për trupin tënd që ta kesh siluet të pranueshme në art? Po. Sigurisht. Me aktivitet fizik. Po pse? Çfarë aktiviteti fizik? Yoga? Not, sepse është dhe problemi i punës që unë bëj gjatë ditës, që është në kompjuter. Qa bënd të bënd dizajn? Jam juriste. Je juriste gjatë ditës? Seriosisht? Po, jam juriste. Ja një kolpo dyshena, si që thonë në italisht. Je juriste ku je? Se mos jemi në zyrë shtetit. Një institucion, po, shtetëror jam. Institucion shtetëror, pasaj... Një sekund kemi një... E themi do të, se themi? Ti përshëndesim, qëmë latë dhe gozat e zyrë? Adisa. Adisa është me kofinancimet e... Jo, Adisa bën në sportelet për qytetarët, one stop shop, në Tiran janë bërë pranë zyrave të ipotekës, janë bërë dhe në redhet të tjera. Që pritën, do me thënë, të eksportele tona, shërbimet që ne mund t'i ofrojmë qytetarëve, kështu që s'ka nevojë që të shkojnë në institucionet. Qartë, një tjetër piktore që punon në administratë shtetërore dhe ka ndorë të ardhme në këti vëndi. Qëfar kemo? Kam i probleme piktorët që kanë të drejta ekzekutive në këtë atë. Ska lidhja, jo nuk më ndikon në punën time. Nuk të ndikon në punën tënde? Po, këto kolegët e tu e njojnë punën tënde? Po, e njojnë. E njojnë? Po. Edi Rama, njojnë punën tënde? Ja. I dashur, kryeministër, kemi këtu një kolege, një piktur për piktore, në autore anonim, thot një mesaj në 69-92-6-46. I dashur, kryeministër, kemi një apel, ti je më sukseshme se Edi Rama, apo më pak e sukseshme? Sigurisht më pak. Se më pak? Më falë. Se që mërë një piktur e qëtishme. Nuk mund të krasnoj me të. Se? Famën e ti se kam unë. Famën? Po pa tjetër. Po jo standartin. Pasaj se si, në qëfëse, shko, pikturat janë me preferenca. Da. Shumë. De gusti bustoni latinë. Po pa tjetër, shumë njerëz janë klasik, sepse unë në përdiqëmëri, po, në përdiqëmëri të akoj klientë të ndryshëm, shumë prej tyre përpishen të më impostojnë të bëj diçka klasike. Ma bëj një portretet fëmijës. Po, kjo njerë është një pyetje që më ndodhë shumë, rëndonë, por... E kuptonë, nuk e pranoj do të që ta bëjë këtë gjë, me që ta të ka njerës që preferojnë klasiken, abstrakten, varet nga preferenca, dhe me thëmë. Dakor, ndërkohë të respektojmë një tjetër, se kam përshtimin se të ndërpreva si përgjigje. Mi mëngjes Flavia, unë kam shumë roba, por veshja preferuar që kam është ajo që më kanë dhuruar për 18 vjetorin e lindjes, dhe po flisim për veshjet e tua, ti cilën ke veshjen, kjo është veshja jote preferuar që e veshje sot? Jo. Është kjo. Nuk është kjo? Jo. Atmash. Veshja ime më e preferuar është të jem thjesht jeans. Nuk do, jo. Okej. Nuk është veshje. Një gjë e vogël. Jo. Okej. Atletet, jeanset, një t-shirt, ajo është e preferuar. E ke një t-shirt që e ke më facilse ose një gjë që kur pikturone veshat ose je më rahat ose ndihesh psikologjikisht më mirë? Jo, jo. Ose për Instagram? Jo. Okej. Tani cili është piktori yt i preferuar përveç Edi Ramës sigurisht? Hansem Kiefer. Gjerman, është skulptor dhe piktor. A ishi preferuar, i në Pollock pësaj. Oke, Jackson Pollock. Sigurisht, Jackson Pollock ka një nga piktorat më shtrenda në historinë e njerëzimit, që është përgjithsisht një zhgaravine pa kuptim, me shumë, si kur i ka bështyr boj dikush të lajos, por ja që është 180 milion dolar, sa i kishte. E shumë shtrenda. E shef? Pash, dukem kështu si budala, po dy gjëra i di dhe unë. Në këtë jetë, ndërkohë, Stella Rusteve është me mua miqë të dashur, po flasim për pikturën, për këtë artin bashkohore që përgjithsisht është për te kornizave që dinin dikur impresionizëm, surrealizëm, klasicizëm, rinashimentalizëm, etj. Dhe ti kishe ca preferenca të çuditshme. Ku i ke çmimet këtu? Ke edhe ti një çmim dysheme? Jo, vajon, apo vetëm pikturon në dysheme, nuk e një shkrim dysheme. Jo, pa tjetër, varet nga piktura, për masa, teknika, nuk mund të them për një piktur që kushton ka që asë njerë. Kure kështë njëtur piktur në parë? Para 8 vite që kam njësur, sepse mos kam bërë fakultet. Ske një diplom të akademisartë? Jo, absolutisht. Dhe pikturën e parë ma ka marë tezja ime. A, tezja ime, pa. Pikturën e parë, para 8 vitesh.
Sa lek i morë tezës? Putë tezën mes? Jo, shumë pak më dha, 200 euro. Se 200 euro janë pak e? Për një pikturë. Shtua me zemë, dynja e punon një muaj për 200 euro, nga 8 orë në ditë. Okej. Okay. Për sa e kishe bërë atë pikturën, qëre kore, 20 minuta? Jo, kam bërë, ajo ishte tjetër, ishte teknik tjetër, sepse sa po kisha njësur, e kisha bërë me penel. Qartë, një teknikë, allasoj si që qoj. Jo, e kam në Instagram, por tani. E ke shumë heret me postimet, e ke? Jo, e kam në story, kështë. Mm-hmm. Dhe, ajo ka qenë e para, më pas, me njerëzi që më njihni më tepër. Dakor. Pasaj ndodhi që... Ndodhi që? Kërkoni shumë në Itali, në Holland, gjithmonë me njoje. Në Zvicër, ke qitë në gjë? Po. Sa tje janë shumë atë që kanë leke, për që? Jo, në Zvicër ka marë, po, një familje zvicërane në fakt. A. Po. Qërë? Në antë Instagramit më kishin parë këtu në Tiranë me sponsorizimet që më bëj. Okay. Por që nuk prisja që të pranojësha ka ishë mirë sa ka ndodhur. Mm-hmm. Ndërkohë ke pasur edhe vrerë nga piktorët të tjerë? Apo ja? Kam pasur nga, nuk e di, nga piktorë, nuk e di çfarë ishin, një më ka bërë pak për shtypje. Po, që çfarë të shkojti, vdekësh aty, ti, jo, plaqë, që gjërësh? Ke piktura vari leshtë. E këto në ishte komplet, thash, okej. Okay. E kam një zonë, ishte vetëmi, a do me thënë, është i vetëmi me thash që më ka ardhë, ditil, ndërko. Si ka e, si ka e, që ka qërë. A të kam i deni, shën ka djallë, djallë me shën. Do me thënë kash. Ndërko, pastaj, nuk kam pasur. Dhe kjo më qudit, sepse, them, okej. Okay. Vetëm komplimenta do ishte qudishme që po, më së të kemë një ditil. Po, ajo, e thamë si është paka shumë. 90% për pikturat, 10% për vetë stelen. Mirëmëngjes, Flavio, është një fustan i kuq që veshja ime e preferuar nga ato që kam në dollap, na thot Bana nga Tirana, ndërsa në studio është Stela nga Valona, për ta bërë merrim ti nga Flora, apo jo? Me ç'më the në publicitet, se Stela në publicitet tha mos më ngacmo dhe mos u tall me mua se jam na Flora, të thye turin të o djalë, ë, ishte kështu pak a shumë. Konteksti i bisedës, jo tekstualisht. Qartë. Synimi jut për 2019-ën, cili është në kuadër të pikturës? Synimi im është hap galerinë time. Ekspozitën apo galerinë? Galerinë. Galerinë. Galeri. Po. Okej, okay, serioze atmosfera. Mos thjesht galeri, por diçka më tej për të. Një galeris. Social club i artistëve? Fillimisht do filloj vetëm me mua. Okej. Okay. Evente të organizuara nga unë dhe më tej do vazhdoj të bëhet një galeri për të tjerë. Për të tjerë. Ti si ke punën të me këtë me skenën artistike të Tiranës, me komunitetin e artistëve. Shkon mirë, njihesh, njihesh? Jo, nuk jam integruar akoma me to. S'kam kohë. Ti je mish i huaj në këtë dynjë, në këtë vend. Ashtu mund të quhem? Kështu më quhen. Mish. Mish, okay. Po i huaj. Okej. Okay. Shumë mish dhe shumë i huaj. Mhm. Po. Po në Vlorë? Apo po, jesh këtu? Kam joje patjetër me piktor nga Vlora po. Okej. Okay. Artan Shabani, Fate Velaj, por që sigurisht. Fate Velaj. Fatevele nuk është njohje, është është zgjidhje. Deputeti Fatevele, po ishte njëni ka qenë këshilltari për diplomacinë kulturore, një titull i shpikur enkas për Fatevele, por duhet të thoj që është personazh shumë i lezetshëm, fatja. Po, dhe ka një pikturë tmerrsisht të famshme, është Rapsodia e Blues, fatja, dhe për më tepër ka një shije shumë mirë muzikore. Siç bëri dhe një gjë pastaj, i humbi të gjitha pikët kur bëri këtë dasmën e Skënderbeut në Karninë. Një kryevepër e kiçit kulturor ajo. Ti ishe ke dasme së Skënderbeut? Sigurisht se e gosme mëndë nuk do shkojë të dasme së Skënderbeut në Kalnin. Me gjithë u përfol shumë ajo. Qartë. Po të vëmë pozit, po bëshaka nuk ke nevoj. Nuk ke nevoj të ndzesh kështu, të në qësh mesaje kërcenuse, këtheu serios në diskutim. Tani do në thuash pak sa ke ndërmënd të cilat mendon se dojtë puna jote më e mirë? Unë kam një nga purët e mija që unë e kam të preferuarën, si çdo artist një pikturë ka. Sigurisht. Ke dërdhur shpirtin? Po. Mendoj se si ajo nuk besoj të realizoj pikturë tjetër. Zdesh më nivel. Në atë nivel? Në atë nivel. Vërte? Nuk e di pse. Kush është në këtë? Është një me përmasa 2 metër me 2 metër, duhet ta kem aty. 2 me 2? Okej, okay, ma trego pak shpejt e shpejt. Ndërkohë t'ia tregon edhe publik. Si mund ta shikoj? Më lart, më poshtë? Nuk të shikoj fare aty. Më poshtë, më të dashur po i hedhim një sy. Ja, kjo është piktura jote më e mirë, me thënë drejtën. Jo, ishte një foto e trupit të Stelës, po për shaka, miqtë të dashur, dakor. Kjo. Dakor, po shohim pikturën, një ëndër titullohet piktura. Ok, pse mendon se nuk mund të bësh një më të mirë se kjo? Nuk e di, situata në të cilën unë kam bërë atë, ka qenë goxha. Tani një pyetje që po na shkruajnë live, po më thoje, nuk goxha çfarë?
ka qenë një situatë jo shumë jo shumë fortë e mirë për mua dhe në ato lloj situata gjithmonë ishte një ndarje? Ndarje? Jo, ndarje nga jeta me dikë po. Ah, okay. U ndave me dikë të dashur për ty. Okej, okay, është shumë e mirë thot një tjetër, ndërsa Flavio nuk ishte mirë që ftuara të bënte një portret aty në studio që ta varje pas shpinës ose të kishte marrë me vetë një pikturë, më vërtet pse s'mora si pikturë as i punë me vetë. Kot na erdhi kështu me duar në xhepa. Janë shumë të mëdha që të sjell këtu. Kush është më e vogël që ti ke bër? Më e vogla ka për masat 1-1. 1-1 yll. Sa un për këtë. Ka sjellja një të vogël. S'më përfaqëson si duhet. Nuk e përfaqëson Stella Rustema miq të dashur siç duhet. Ndërkohë kur pikturon vë kështu muzikë në fond, pid rock, kështu gjëra që bën artistët. Vendos muzikë. Okej. Okay. Kryesisht piano. Pianistimi i preferuar është Ludovico Einaudi. Okej. Okay. Pastaj vetëm afro te mikrofonat duhet të dëgjojm. Okej, okay, piano Einaudi, dakor. Ndërkohë si fillove me këtë punë në pikturë? Ishte rastësishme. Nuk kur kam qenë fëmijë, si gjithë fëmijët un kam dash të pikturoj, por është garavitur. Kemi dhe njëri që vazhdon zgarravit me gjithë shpjak. Po, muret e shtëpisë një herë bëja murale, por që asnjëherë nuk kam planuar të bëj kurse pikture, sepse prindit e konstatuan dhe thanë, "Okej, hajde ta çojmë." Mhm. Unë s'kam planuar. Thjesht një ditë të zakonshme, thash dua të marr të lajon të filloj të punoj. Po ndërkohë studioj për juridike, kështu gjëra. Po, po, dhe ekonomik. Dhe ekonomik, ke dy diploma. Ka dy diplomat. Doktoraturë se mos kenë gjë të kopjuar. Jo, nuk e kam bër, jo, nuk e kam bër doktoraturë. Aman vetëm mos vidh do të dalë jemi këta Holland Muka, pastaj edhe elbete punë më. Nuk e di kush është ky. Ta them unë. Okej, okay, dakord. Edhe ishte rastësishme, domethënë dita kur un kam nisur të pikturoj. Mm-hmm. Më tej, një muaj më pas, jo më larg se një muaj më pas kam marr ambientin sepse fillova që të bëja shumë probleme në shtëpi me pikë, me bojrat. Sigurisht. Dhe mora ambientin, aty nisi gjithçka pastaj me përmasat e mëdha. Dhe normalisht gjithçka e kam kryer në mënyrë autodidakte, studimet. Kam pas pak vështirësi sepse më është dashur më shumë kohë sa mund t'i duhet dikujt tjetër, se më duhet të studioja teknikat, më duhet të studioja se si përdorim bojrat, materialet nuk i di fare. Okay. Që ishte akriliku, vaj, fare. Por që i përvesova goxha mirë dhe gjithkohës në eksperimentim. Kam dhe pas imsove vajn, imsove dhe të gatuash përveç se të pikturosh? Kam pas ditë të pikturi, kam me shumë qef kulinarin. Po. Gatimi, okej, okay, po kur gatuani përdorin gjyrat, shumë, kombinon gjyrat, apo vetëm shiet? Më përshin të regulloj pjatat, shumë. Qartë. Por jo qime në pjata, si që toshtë edhe. Jo, qime në pjata, jo. Pa, jo, nuk ka qime. Tani por ando një aksidentaliste, s'të ka ndodhë ty në shpinë tënde? Jo, jemi gjithë qosë në shpinë tënde. Ah, serzisht, po. Dhe po plus, ti, të shkoj me floka. Po, qosë, duj, kam paruke, mbaj për emision. Ah, jam okay, shumë. Jam tasë komplet. Ndërkohë, nuk e di pse po merr kohë kjo bisedë, miqtë të dashur, po flasim me Stella Rustema piktore dhe në fakt kanë gjallur shumë kuriozitet mbi të gjitha profilin e saj në Instagram, por ashtu doja të dija realisht. Bash kur ti e mbaron një punë, sigurisht që e ke një vizion se ku do jetë. Po. Ku do ketë jetën e saj ajo vepër? Pra do jetë në një si për një divanit të shtëpisë në njërit në aneks të Oxhaku, në lokal, e ke ti një... Le të themi që janë dy lloj rastesh, okay, kur unë pikturoj. Janë raste të cilat unë e shikoj një ambienti dhe më pas bëj pikturën, është dhe rasti tjetër që unë bëj një pikturë krejt... Sui generis? Pa sugjerim, pa marë këmishën, pa e marë përsi për që ta bëj si porosi, mm-hmm, dhe bëj vetë. Mm-hmm. Në rastin e parë, unë e di mjaftë mirë se ku do vendoset dhe gjyra që do përdojt, me teknikën konsultohem sepse ka persona të cilët kanë dhe preferenca në lidhje me teknikën, që do jetë me spatula, po e duan të dinë këtë gjë, e duan kështu. Por që përgjithësisht përgatitur sigurisht. Po, sepse ka dhe klientë të cilët janë të informuar dhe pjesa më e madhe janë ato sepse që të marrësh një vepër arti, ta vendosësh në shtëpi, pjesa më e madhe janë të ditur. Ka dhe të rastësisht. Në shtëpitë shqiptarëve gjen akoma nga ato portrete që shiten me 600 lekë vjetra, nëpër. Ka, domethënë dhe shumë peizazhe, po. Është e vërtet, por siç e thënë. Por të paktën shqiptarët vendosën më në fund të ishnin dorë nga ajo tradita e tmeshme që vendosnin rrugicat në mur nga ato tapetet e tmeshme. Mban mend atë? Mban mend. Ti ke pasur ndonjë nga ato në shtëpi? Jo. Sigurisht jo se. Mami im jo. Zonja që ka zonjë me shije, të paktën nuk ka varur në një nga ato portretet e llahtashëm që ishin në përgjithësisht tapete. Okej, okay, dakord, miq të dashur. Më mirë, dëgjoj, mos u merrni me komente për Stelën, po na tregoni pak veshin tuaj të preferuar nga ato që keni në dollap, jo nga ato që keni parë nëpër vitrina dhe do kishit dashur t'i blinit. Nga 1 deri ke 10, sa keq u ndjeve në këto 30 minutë? Jo, nuk u ndjeva keq. Po. E gjithë liksia ime ishte kamufluar me humor. Jo, nuk ka problem se pasi të mbyllim këtë, do flasim.
Kur do flasim, thoshte njëri i famshëm, ndërkohë se çerdhen ca romane këtu, leti rimbursoj shteti. Më thonë kush bën biznes privat, ndërlikohet, do merrem pak më vonë me këto mesazhe tuaja për çështjen e dhëmbëve, miq të dashur, sepse tani kemi ti me dhëmbë s'ke pikturuar asnjëherë. Jo. Vetëm me dhëmbë s'ke pikturuar. Formën e veshit e ke lënë si Van Gogh diku? Jo. Mirë, qartë. Ti dhe gjithë artistët autodidakt, a u bindët që ky është emisioni më i mirë i mëngjesit? Shumë i mirë është. Me vërtet. Thjesht është pak shpejt. E vërtet është, po prandaj që emision mëngjesit, sepse ndryshe do quhej emision. Kush më kishte shkruar që ngjesh? Mesdite, helbete, unë isha. Isha unë miq të dashur, ndërsa për ju jam bezdia që në 7 mëngjesit deri në orën 10 ku sigurohem që e keni marr dozën e kafeinës, tani do të përcjell Stella Rustemajn, piktore. E dini vet ku ta gjeni. Faleminderit. Faleminderit ju.